Partia Demokratike Zyrtare denoncoi një tjetër rast abuzimi të zyrtarëve të lartë me tenderat publik. Në një deklarat për mediat, sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, Indrit Sefa, tha se bëhet fjalë për një rast korrupsioni me tenderat në vlerën e qindra milion eurove nga ministri i shtetit për qeverisjen vendore, Arbian Mazniku, dhe këshilltari i Ramës, Endri Fuga. Arbian Mazniku, si zëvendës i Erjon Veliajt, dhe Endri Fuga, si këshilltari i Ramës, në pikun e pandemisë COVID-19, ku asnjë qytetar nuk dilte dot nga dera shtëpisë, blenë restorantin The Home, dhe personi që ashiti këtë biznes e lënë përsëri administrator të kësaj kompanie. Familjari administratorit të restorantit të Mazniku dhe Fugës ka marrë 4 tendera nga Erjon Veliaj dhe bashkëhajdutët e tij. Kompania 3 Solution ka marrë tender 50 milion lek nga ujësielësit i Tiranës, kur ky institucion drejtohej nga Redi Molla. Po i njëjti Redi Molla, pasi shkon administrator i Tirana DC, i jep përsëri tender prej 700 milionësh burrit të motrës së administratorit të Arbian Maznikut dhe Endri Fugës. Mazniku, si në kryetari bashkisë të Tiranës, në janar të vitit 2022, i ka dhenë kompanisë 3 Solution, pra kunatit administratorit të biznesit ti, një tender për 105 milion lekësh, dhe duke mos u mjaftuar me kaq, në qershor të po të njëjtit vit, i jep dhe një tender për 20 milion lekësh nga ujësielësit Tiranës. Kompania 3 Solution ka fituar gjithsej 4 tendera publik, dhe të gjithë tendrat i ka përfituar në bashkinë e Tiranës dhe në ndërmarrjet në varësitë të saj, pra nga Erjon Veliaj. Kjo kompani ka një rekord të jashtëzakonshëm. Të gjithë kompanitë e tjera që kanë konkuruar me të janë skualifikuar. Në të gjithë tenderat publik ku ka konkuruar kompania 3 Solution, asnjë konkurrent i saj nuk është kualifikuar, duke e bërë këtë kompaninë vetme në garë. Partia Demokratike e Shqipërisë i bën thirrje SPAK që në mënyrë të menjëhershme të shtrijë hetimet në këtë skem korrupsioni e cila është frymzuar nga Edi Rama dhe është zbatuar nga ushtarët e tjerë Jon Veliaj bashkë me bashkëhajdutët e tjerë. Indrit Sefa u shpreh se skema është e njëjtë si ajo 5D dhe i bën thirrje SPAK që të shtrijë hetimet në këtë skem korrupsioni, ndërsa ju kërkoj qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi.